Maqedonia e Veriut vendosi të mbledhë vaksina kineze të prodhuesit Sinopharm për ta filluar procesin e vaksinimit kundër koronavirusit. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe e nënshkroi sot marrëveshjen për furnizimin me 200.000 doza nga Sinopharm. Vaksinat sipas ministrisë do të arrijnë gjatë këtij muaji, por pa caktuar datën e saktë. Ministria thot se ka përgatitur një plan për pranimin e vaksinave, ndërsa të dhëna më të hollësishme nuk janë bërë të ditura për shkak të përcaktimeve për ruajtjen e fshehtësisë në marrëveshje, që është një politikë globale të gjithë prodhuesve të vaksinave. Vaksinat e Sinopharm ruhen në temperaturë prej 2 deri në 8 gradë Celsius dhe siç thonë autoritetet shëndetësore në Shkup, ato janë të sigurta dhe efikase. Ndërkaq sipas burimeve kineze, efektshmëria e tyre është rreth 80%. Planet janë që 2.000 deri në 2.500 qytetarë të Maqedonisë së Veriut të vaksinohen në ditë, duke filluar si gjithkund me punonjësit shëndetësor mandej të moshuarit. Parlamenti emiratoi para pak ditësh ligjin për furnizime me barra për fshirë vaksinat anti-Covid të miratuara nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Qeveria pati porositur 833.000 vaksina nga prodhuesi Pfizer, për çka sipas autoriteteve kishte edhe paradhënje, por asnjë vaksin deri tani nuk arriti në Shkup. Ndërkohë që numrat e të prekurve nga virusi kanë rënë në pak javët e fundit, por për çdo ditë ka nga 8 deri në 10 viktima dhe kur nga ana tjetër jo pak njerëz i shpërfillin urdhrat për mbajtjen e maskave e distancës, furnizimi me vaksina anti-Covid nga cili do prodhues qofshin, duket se mirëpritet nga qytetarët e shqetësuar nga ndonjë valë e re e virusit apo e varianteve të reja të tij. Deri tani jetën e kanë humbur 2924 njerëz dhe nga 94800 të prekurit që nga fillimi i pandemisë 7875 janë raste aktive. Për zërin e Amerikës nga Shkupi Isak Ramadani.